gjykimit të fundit të gjykatës kushtetuese. Afatet po rrjedhin në javën e fundit korrikut. Duhet që ta kemi konstituimin e legjislaturës së 9. Do të bëjmë çmos që në frymën e bashkëpunimit me konsultime të dendura konstruktive dhe gjithashtu me idenë e konsenzusit apo kompromisit ta realizojmë këtë gjë në mënyrë që më pastaj të kalojmë tek formimi i qeverisë së re që i përgjigjet Kuvendit të ri të Republikës. Diskutuam gjëre gjatë, i përmendëm të gjitha elementet përbërëse dhe tash zonja presidente do të ketë takime edhe me përfaqësuesit e partive të tjera politike e mbase në fund do të mund shohemi se a kemi bërë përparim, sa kemi bërë përparim dhe sa është i mjaftueshëm një përparim i tillë. Unë besoj që duhet të japim shansën edhe takimeve të tjera dhe në fund të shohim se cili është progresi për cilin jemi të interesuar që të gjithë. Faleminderit.